shokon djule në Big Brother VIP, kanë dashuruar një 77 vjeçor. Nutricionistja Diula Dusi ka bërë një rrëfim shumë interesant se fundmin e Big Brother VIP. Gjatë një bisede me Dea Mishelin ajo ka treguar se dikur kishte rënë në dashurimin një 77 vjeçor. Ajo tha se tërheqja nuk ishte fizike, pasi nuk dashuruat dot me fizikun e njerëzve, por me mendjen e tyre. O Dea, nuk e di se unë këtë probleme kam dhe me meshkuj. Nuk dashurohem dot me fizikun, e kam shumë të rëndësishme mendjen, dhe ai ishte i zgjuar, tha ajo. Unë e shikoja atë në sy, kur i thosha shoqeve të mia kam rënë në dashuri, ato thoshin, ti je çmendur, ai është 77 vjeç, shtoi Diula. Na ndiqni duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.